Përkarim të në tjetër zhvillim i ditës e sotme, ku ministri i shtetit i Greqisë ka vizituar në paraburgimin e qytetit të Durrësit Fredi Bellerin, por gjatë periudhës që është bërë edhe takimi ka patur një ikje të energjisë elektrike. Më shumë detaje kemi kolegun ton, korespondentin e Report Televizion në Durrës, Artur Koriku, për më shumë detaje në lidhje me këtë vizit, e cila nuk është vetëm një zyrtar i grek që shkon në paraburgim për të takuar Fredi Bellerin, kryetarin e zgjedhur të bashkisë së Himarës. Artur, të përshëndes, ndalemi pak te kjo vizitë ditën e sotme. Përshëndetje, Arber, sa po ka përfunduar vizita e ministrit të shtetit grek Stavros Papastavrous në paraburgime ose në vendin e ekzekutimit të vendimeve penale, kjo i quen të institucion Durrës. Si shtash, sa po ka përfunduar, i ka qëndruar më shumë se një orë në takim me Fredi Bellerin dhe ka bërë një dalje të shkurtër, hyri prap, doli prap. Ai ka thënë për mediat se ka ardhur këtu të gjendet pranë Fredi Bellerit, ta ndihmojnë në situatë vështirë që ai po kalon. Ai thotë se është i vetmi kryetar bashkie i zgjedhur që nuk ushtron funksionet e tij dhe në krye të saj bashkie vazhdon të ndërtoj një ish kryetar bashkie, ndërkohë që ai mendon dhe sugjeron që drejtësia shqiptare të gjejë vendim adekuat të përshtatshëm për të lejuar Fredi Bellerin që të ushtroj funksionet e ti derisa të përfundoj situatë gjyqësore. Kjo ka qenë paka shumë përmledhja e deklaratës ministrit të shtetit grek, i cili bëhet i dyti në radhë nga qeveria, nga kabineti grek që viziton Fredi Bellerin në këtë institucion në Durrës, dhe mund të them se këta janë dy funksionarët më të lartë të një shteti që vinë dhe bëjnë një vizitë në këtë vend në këtë institucion të Durrësit. Ndërkohë që ata zhvillonin bisedën e tyre, pra takimin e tyre, pati një blackout rreth 10 minuta, pra ikën dritat në institucion dhe në lagjën për rreth, dhe më pas, ata e vazhduan bisedën dhe në kushte hapësire, edhe kur u rikthyen dritat, kalohen 5-6 minuta dhe më pas ai e përfundoi vizitën dhe tashmë që ne flasim ai është larguar në drejtinë të qytetit. Në vete ka pasur edhe një shpur të ambasadës greke në Tiranë, cilët qëndruan jashtë në fakt, dhe që kishin interes për takimin që ai zhvilloi me kandidatin për kryetar bashkie që me letra ka fituar bashkinë për qendrën e kooperativit. Gjithçka bëhet në prag të seancës gjyqësore që do zhvillohet nesër në Tiranë, do të marrë një vendim lidhur me fatin e Bellerit në krye të bashkisë së Himarës. Kjo është pak a shumë në situata e kësaj vizite Arber në qytetin e Durrësit. Turi, dhe një pyetje të shkurtër në lidhje me seancën e nesër, me po i kalojmë afatet apo jemi ende në kohën që ka afat që zoti Belleri të bëj betimin? Nuk e di sa ditë ka kaluar, po me qenë se këta insistojnë, mendoj se ai është brenda afateve që ka përcaktuar kushtetuta. Po. Mirë, Turi, faleminderit për gjithë këto detaje. Faleminderit. Përshëndetje, Arber.